Temperaturat janë ulur ndjeshëm edhe në qytetin Bregdetar të Durrësit. Përgjatë ditës së sotme në këtë qytet është vënë re edhe prezenca e flokëve të dëborës. Nxënësit e disa shkollave nëntëvjeçare në Durrës ishin të papërgatitur për ndryshime drastike që pësuan temperaturat. Të veshur trash janë të detyruar të vazhdojnë procesin mësimor, pasi në disa klasa mungojnë rezistencat për të ngrohur ambientin. Temperaturat e ulta, pak po. Po, duke qenë se temperaturat e ulur ndjeshëm edhe ne ndjejmë ftohtin. Gjatë gjithë kohës rini me xhupa veshur? Po. Ju panon kjo të shkruani? Pak sa jo dhaj shumë. Kjo panoram bizotron pothuajse në të gjitha shkollat nëntëvjeçare dhe gjimnazet e qarkut të Durrësit, pasi në asnjë prej këtyre institucioneve të arsimit nuk funksionon sistemi ngrohës. Masa në disa shkolla janë marrë vetëm për nxënësit më të vegjël në moshë, duke vendosur mjete ngrohëse nëpër klasat, e ndërsa për pjesën tjetër të nxënësve ata duhet të vishen akoma edhe më trash për të zgjidhur problemin. Metoal bën me dije se ngricat dhe temperaturat e ulta do të përqendrohen edhe në zonat bregdetare.